Ndeshja 2021-shit është njolla më e madhe organizative që Shqipëria ka bërë një ndeshje futbolli. Pse? Sepse në bashkëpunim, duke në bashkëpunim me Ramën, vetëm 30% e stadiumit lejohej të shkonte si ishte pandemi. Jo vetëm që u mbush stadiumi plot, por aty duke respektuar kordonat midis palëve, dhe ajo është ndeshja me numrin më të madh të tifozëve në historinë kombëtare sonë zyrtare. 22.500 pra. Edhe vendet aty kemi marrë gjoba shumë të mëdha, se kanë hyrë njerëz më shumë se kapacitetin. Hapi dyert e stadiumit në mbështetjet kombëtare, sepse po të fitoni me Polonin, do shkonin në play-offin e botrorit. Shqipëria vinte pas një seri rezultatesh pozitive, 2 ndeshje me Hungarinë, 1 ndeshje me San Marinon. Ndeshja fitore në Elbasan 1-0 gol Broja, 5-0 pastaj me San Marinon dhe fitori 1-0 prapë në Hungari. Dhe kjo ndeshje realisht mori atë vlerësimin e një finale, një tjetër mundësi për skuadrën tonë. Kjo ndeshja e vendosi, mori një gol në afros minutës 80 me Zviderski. Humbën prapë 0-1 Tiranë.